Ha, dhe hajdarë dhe se onë i kalzën atë që është nëzinët peshke. Peshke nëzinët në karcëll. Me shka? Në karcëll. Këllëve herë që në ej. Që dohë kjo ka të përshëndet, hajdarë. Dohë kjo më konë me kompira e kesh mytë këto. Tërmijo e ka pështilë shtogen për rënë. Po me konë verë, po. Vjerë në zanë valoj, po të beton e lënë. O, hajdarë në zanë një tash. Po presim. Iu, hajdarë. Dëshin e paske. Ja, mirë, mirë. Sa dhe frymë, së të ka frymë, hesë. Anë. Që du, të dorë që mi bërë përshë? Hajt, hajdarë t'i shojmë. Që? Ska valë edhe lësh. Sanë s'pas këmë dhonë. Që? Lëkon dhe pak se s'pëshinë të mlajtë. Që? Që i t'majtë? Delë kështë dhe se të dojmë me qitë një tubë. Hajdarë. Ha, e ke ka pusin? E ka to për dhe të. I madhi e valoj. Doke kishë në dhoma shumë më kunë. Po. Qëro. Ha?